Zonja dhe zotrin, mirë mbrëma, po ndiqni edicionin qendror informativ këtu në ekranin e kanalit 7. Për më tepër do të ndiqni. Zbulohen detaje nga dosja e ish-kryet bashkiakut Van Gjush Dako. Akuzohet për një pallat në qendër të Durrësit dhe rehabilitimin e zonës së Currilave. Prokuroria e posaçme merr në pyetje Taulant Ballën. Dëshmon për më shumë se 4 orë për privatizimin e ish-kompleksit sportiv Partizani. Tension në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike. Hapet gara për kryetarin. Dorhiqen tabaku e disa deputet të tjerë, ndërsa mbështetësit e Bashës fyejnë deputetët. Qeveria mohon të jenë bërë gabime në tabelën e re të pagave të administratës. Shtesat duhen llogaritur për çdo punonjës për shkak të vjetërsisë. Van Gjush Dako, tashmë i arrestuar, akuzohet për shpërdorim detyre në dy raste. Në dosjen e SPAK, thuhet se ish-krye bashkiaku i Durrësit dha leje në shkelje të ligjit për një pallat i cili ishte dëmtuar nga tërmeti i 2019-s, ndërsa rasti i dytë lidhet me tenderin e rehabilitimit të zonës së Currilave. Ndërkohë, zyrtarët e tjerë përveç shpërdorimit të detyrës, akuzohen edhe për falsifikim dokumentesh. Vision Plus ka siguruar dosjen e plotë e prokurisë së posaçme për ish-krye bashkiakun e Durrësit Van Gjush Dako dhe zyrtarëve të tjerë. Në materialin voluminos, thuhet se Dako akuzohet për shpërdorim detyre dy herë për dy çështje të ndryshme, ndërsa zyrtarët e tjerë akuzohen për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentash. Pjesa më e madhe e urdhër arresteve janë ekzekutuar nga policia. Të arrestuarit janë sjellë në ambientet e drejtorisë së policisë në Tiranë dhe më pas janë dërguar në bllokun e sigurisë. Procedimin ndaj Dakos ka nisur në vitin 2020 për shpërdorim detyre. Kjo ka ardhur pas kallëzimit të disa banorëve të pallatit të ndërtuar nga shoqëria Fakle me administrator Fiqeri Farukun, gjithashtu i arrestuar. Pallati është dëmtuar nga tërmeti viti 2019 dhe është bërë i pabanueshëm. Hetimet kanë treguar se në këtë pallat nuk janë respektuar kushtet teknike të projektit dhe përpasoj nuk duhet të ishte kolauduar. SPAK shpreh gjithashtu se Dako ka legalizuar pallatin pavarësisht shkeljeve të shumta. Punimet për pallati nisi në vitin 2010, por ndërtuesi aplikoi për një leje për 7 kate. Në këto kushte i shmangu dhe studimet sismologjike, ndërsa në vitin 2012, kur përfunduan punimet, pallati kishte 4 kate shtesë. Fillimisht punimet u ndërprejnë, por me pas Dako legalizoi pallatin bashkë me katet e tjera. Rasti tjetër ku Van Gjush Dako ka shpërdoruar detyren, ka të bëjë me një denoncim të Ferdinand Gjaferaj, i cili në atë kohë ishte kryetari Partisë Demokratike në Durrës. Ky kallëzim lidhet me rehabilitimin e vijës bregdetare në zonën nga Bryli deri në Currila. Sipas dosjes Dako dhe vartësit e tij, i kanë shkaktuar një dëm shtetit për 18 milion lekësh. Tenderi fituar nga kompania Sfera ka qenë gjithashtu në pragun e vlerës maksimale. Madje në këtë tender nuk janë kryer për llogaritjet e sakta në kundërshtim me vendimin e Këshillit të Ministrave. Sipas hetimeve, vlera e këtij tenderi është 10 fish më e lartë se sa limiti. Në vitin 2015, kontrolli i lartë i shtetit i ka kërkuar bashkisë që të rikuperojë dëmin ekonomik, e megjithatë Dako në atë kohë si kryebashkiak nuk mori masa, madje firma fituese mori edhe pjesën e mbetur të parave të tenderit. Prokurorët morën këtë të mërkurë në pyetje kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla. Për më shumë se 4 ora i dëshmojnë mbi privatizimin e kompleksit Partizani, çështje për të cilën ai ka paditur Sali Berishën dhe familjarët e tij. Për rreth 4 ore 15 minuta, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla u pyet nga prokurorët e posaçëm dhe agjentët e byrosë kombëtare të hetimit në cilësinë e kallëzuesit për privatizimin e ish-kompleksit sportiv Partizani. Ai bëri të ditur se kësaj çështjeje do të shkojë deri në fund. Un kam qenë shpesh në këtë institucion për të depozituar kallëzime penale si person që kam pasur dënia apo kam akuzuar. Besoj e shpresoj që Prokuria Speciale Antikorrupsion do të shkojë në fund të gjitha këtyre akuzave për privatizimin e kompleksit sportiv Partizani, një prej rasteve tipike të korrupsionit në këtë vend. Pra të përdorimit të detyrës shtetërore nga ana e vjerrit në dobi të dhëndrit të shkojë deri në fund. Kam bërë kallëzim edhe për çështjen e privatizimit të kompanisë OSSH pas hetimit parlamentar dhe kam bindjen po ashtu që përsëri nesër do të jem këtu dhe do ju kërkoja që të ishit dhe ju nesër në orën 11:30 në derën tjetër
për një çështje ku un kam bërë një padi penale në ngarkim të shtetasit Sali Berisha për deklarimet e tij. Balla ka paditur për këtë çështje ish-kryeministrin Sali Berisha, familjarët e tij si dhe antar të kabinetit qeverisës gjatë kohës kur Partia Demokratike ishte në pushtet. Sipas Ballës, ata kanë përfituar financiarisht duke privatizuar afro 10.000 metra katror në pronësi të Ministrisë së Mbrojtjes për të ndërtuar pallate. Spak mund të thërrasë edhe ish-kryeministrin Sali Berisha dhe dhëndrin e tij Jamar Bërmaltezi. Në shtator të vitit të kaluar, Prokuroria e posaçme ka pyetur ish-ministrin e Mbrojtjes Fatmir Mediu, si person që kishte dieni për çështjen e privatizimit të ish-kompleksit sportiv Partizani. Të pyetur për këtë dosje janë edhe Isa Tare, drejtori i klubit sportiv, dhe ish-komandanti i mbështetjes logjistike, Vladimir Qiriazi. Sali Berisha e quan dështim të prokurorisë arrestimin e Vend Gjush Dakos. Ish-krye bashkiaku i Durrësit sipas tij shpëtoi pa u përballur me drejtsinë për krimet elektorale. Arrestimi i Vend Gjush Dakos, ish-krye bashkiakut socialist të Durrësit për ish-kryeministin Sali Berisha është një dështim i drejtësisë së reformuar. Pasi arrestimi i tij u bë me 4 ditë vonesë edhe pse urdhër aresti ishte prerë, tha Sali Berisha, ai duhet të përballet së pari me drejtësinë për krime elektorale të dosjes 339. Se ti je krime elektorale. Nuk është dënuar as për pallatet që kushtuan 10 jetë njerëzish, as për padin e bashkim Dakos. Jo, u zgjodh me lezet padia për cilin se të ishte falsifikim edhe shpërdorim detyra. Megjithatë, i them se shkove si ajnë vresht për kokë sa i mirë të ahirit dhe mirë të bonë. Po aq kriminal elektoral quajti dhe Ilir Usmalin, antarin e Komisionit të Ankimimeve dhe Sankcioneve. Ish ministrin e tij të drejtësisë akuzoi se me urdhër të Edi Ramës po i vjedh mandatet e kryebashkiakëve koalicionit Bashk Fitojmë në Rogozhin dhe Belsh në këmbim të postit të avokatit të popullit. Kriminali elektoral Ilir Usmajdi me urdhër të Edi Ramës, i cili ndron të bëhet avokat popullit për meritën e vetë pse është shkarkuar për korrupsion nga detyra e besuar. Betejë e Sali Berishës dhe të tjerëve për të mbrojtur votën, tha ish-kryeministri, do të vazhdojë me protesta dhe me kërkesën për ngritjen e një komisioni hetimor parlamentar. Do ndjekim çdo procedurë ligjore për fshi Strasburgun. Ka vetëm një zgjidhje dhe kjo është protesta, protesta dhe vetëm protesta. Për vendimin e kryesisë së Partisë Demokratike për të zgjedhur kryetarin në 29 korrik, Sali Berisha nuk bëri asnjë koment, përveç se dënoi dhunën verbale ndaj deputetëve demokratë që ishin kundër vendimit. Mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike u shoqërua me tensione të forta. Një pjesë e antarëve braktisën takimin, ndërsa në përfundim të saj me 17 vota pro u vendos hapja e garës për zgjedhjen e kryetarit. Ndërkohë, Jorida Tabaku, e cila u pozicionua kundër, dha dorëheqjen nga posti nën kryetares. Mes debateve dhe tensioneve që zgjatën për 8 orë, kryesia e Partisë Demokratike vendos të hap garën për zgjedhjen e kryetarit të ri. 29 korriku është përcaktuar si dita kur antarësia do të vendosë me vot për pasuesin e Lurt Zimbashës së dorëhequr por të rikthyer në politik pas humbjes së PD-s në vendoret e majit. Votën pro për të zgjedhur kryetarin e dhan 17 antarë të kryesisë që njihen si mbështetës të Lurt Zimbashës, mes tyre edhe ish-kryetari komanduar Enkeled Alibeaj. Mes tre abstenimeve ishte Jorida Tabaku. Mbledhja u braktis nga kryetari grupit parlamentar Gazmend Bardhi dhe deputetët Sajmir Koreshi, Elidon Bushati, Dashnor Sula, Lefter Gështenja, Bledion Albati dhe Dhurata Çupi. Gjatë largimit nga selia e PD-s, militantë mbledhur jashtë mediseve të Godinës, që dyshohen si mbështetës të Lul Zimbashës, i shanë dhe i fyen ata. Braktisin e diskutimeve kandidati humbës për bashkinë Tiranë, Roland Beko, e cilësoi. Braktisja e mbledhje nga ana e deputetëve dhe ndo një antari tjetër të kryesisë ishte tillë që në rast se nuk merret parasysh çfarë ne duam, çojmë dhe ikim. Kjo nuk është demokratike. Kjo është tik pas shpine për Partinë Demokratike. Pasi refuzoi të marrë drejtimin e Partisë Demokratike, Jorida Tabaku dha dorëheqjen edhe nga detyra nën kryetares. Ajo ishte kundër zgjedhjeve për kryetarin e ri, pasi sipas saj, së pari ai duhet të prihej nga procesi i riorganizimit dhe zgjedhjeve në të gjitha nivelet e partisë. Dëshira ime është që në këtë proces Partia Demokratike duhet të ishte bashkë. Për mua jemi duke hedhur një hap i cili e zvoglon Partinë Demokratike dhe nuk e zmadhon atë. Unë gjykoj që Partia Demokratike do hec përpara, do bëhet forcë fituese, do bëhet alternativë, kur secili nga ne tani shkaloi egot personale dhe të mendoj për të mirën e përbashkët. Pas rrëzimit të propozimit të Gazmend Bardhit, i mbështetur nga grupi parlamentar i PD-s për të mos u nxituar me zgjedhjen e kryetarit, reagon Lul Zimbasha. Tensionet dhe dhunën verbale ndaj disa prej antarëve të kryesisë që ishin kundër zhvillimit të zgjedhjeve për kryetar, ai i cilëson debat konstruktiv.
Fryma e debatit konstruktiv me të cilën kryesia e PD-s debatoi për gjetjen e rrugës më të mirë në funksion të riorganizimit të Partisë Demokratike është shenjë qartë e një reflektimi të thellë që ka nisur brenda familjes tonë politike. Debatet dhe mendimi ndryshe duhen respektuar nga të gjithë dhe nuk mund të cënohen nga asnjë individ. Refuzoj dhe dënoj me forcë çdo përpjekje për tensionim që ushqen kulturën e vjetër politike të Baltës dhe shantazhit me të cilën jemi ndarë një herë mirë. Me këtë vendim të kryesisë, mbetet për tu parë nëse Lulzim Basha do të kërkojë të rimarë drejtimin e Partisë Demokratike deri në 20 qershor, që është edhe afati i fundit i dorëzimit të kandidaturave. Thuaj se 4 muaj pas sulmit me armë në Don Bosco, ku mbeti e vrarë një grua e u plagosën 6 të tjerë, policia zbuloi një nga bashkëpunëtorët në krim. Sipas policisë, ai ka ndihmuar vrasësit përpara atentatit, në një kohë kur sot ndodhet në burg për një tjetër ngjarje. Zbulohet një nga personat që besohet se është përfshirë në atentatin mafioz ndaj Fatjon Muratit në zonën e Don Boskos pak muaj më parë, ku humbi jetën banakerja e lokalit Mimoza Paja dhe 6 të tjerë mbetën të plagosur. Sipas policisë së Tiranës, në bazë të provave të mbledhura nga grupi hetimor, është provuar se Nikol Sherniku ka siguruar disa nga mjetet e përdorura në këtë krim. Policia bëri të ditur se 28 vjeçari me origjinë nga Fushkuqja ka siguruar targat e huaja në Gjermani dhe i ka sjell ato në vendin ton. Më pas, këto targa ua ka dhënë autorëve, të cilët i kanë vendosur tek mjeti tip BMW që përdorën në mars të këtij viti gjatë sulmit. Fillpas ngjarjes, ky automjet u gjet i djegur në fshatin Likmetaj të Durrësit. Prokuroria e Tiranës ka ngritur një akuzë të re ndaj tij, atë të sigurimit të kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasje. Aktualisht, Nikol Sherniku ndodhet në burg dhe këto veprime dyshohet se i ka kryer në kohën kur ishte i lirë. Kjo ka bindur hetuesit se atentati ndaj Muratit kishte disa muaj që ishte përgatitur. Nikol Sherniku është arrestuar në muajin gusht të vitit të kaluar pasi u kap në afërsi të shëngjinit me armë zjarri në automjetin e tij. Këto armë u dyshua se do t'i përdorte në ndonjë vrasje. Gjithashtu, 28 vjeçari është arrestuar edhe në vitin 2020 pasi ishte i dyshuar i kryesor i vrasjes së efektivit të policisë Giulio Prela, ekzekutim që ndodhi në aksin Lezhë-Milot. Pas 3 ditësh në arrati është dorëzuar në policinë e Korçës Aleko Myrtollari, 46 vjeçari që goditi me thik bashkëshorten e tij në debate sipër duke e lënë të plagosur rënd. Myrtollari ka qëndruar i fshehur në disa banesa të afërmve në fshatrat e Korçës deri në mbrëmjen e së martës kur u dorëzua. Gjatë marrjes në pyetje nga policia, autori ka deklaruar se konflikti me bashkëshorten Mariola ka ndodhur për shkak se kjo e fundit nuk ka dashur të punojë. Sipas tij, debati më tej ka agravuar dhe ka përfunduar në plagosjen e rënd të 38 vjeçares, e cila vion të jetë në gjendje kritike në spital. Qeveria mohon të ketë bërë gabime në tabelën e re të pagave të administratës. Ministria e Financave tha se shtesat duhen llogaritur për çdo punonjës për shkak të vjetërsisë në punë. Ministra e Financave Delina Ibrahimaj ka hedhur poshtë zërat se ka një keq llogaritje të pagave nga ana institucionit që ajo driton. Edhe pse rritja e rrogave u shty me një muaj, ministria sqaroi se çdo llogaritje do të jetë individuale për çdo të punësuar pasi vlerësohet vjetërsia dhe klasifikimi i pagës, ndërsa njoftoi se me pagën e radhës do të merren edhe shtesat e miratuara. Zbatimi i kësaj reforme dhe i vendimeve të cilat shoqërojnë këtë reform ka një procedurë e cila nuk është e thjeshtë dhe kjo është arsye pse ne morëm këtë vendim. Sigurisht që nuk ka asnjë ndryshim në koeficientët të cilët ishin përcaktuar për rritjen e pagave dhe as nuk ka asnjë ndryshim në shkallëzimin e kur do të hyjë në fuqi rritja e plotë e pagës. Pra vendimarrjet që ishin marrë për sa i përket anës buxhetore qëndrojnë të njëjtat. Pagat do të rriten me 2 shkallë, ku shkalla e parë do të aplikohet gjatë këtij muaji, pra shtesat do të jepen gjatë këtij muaji, si për muajin prill dhe për muajin maj. Në mbledhjen e qeverisë u morën edhe 2 masa mbrojtëse për bizneset eksportuese. Teksa zhvlerësimi i euros nuk po një ndalje, qeveria ka ngrirë pagesën e tatim fitimit për këto biznese deri në mars të vitit 2024. Pjesë e masave është dhe rimbursimi i TVSH-s në një afat më të shkurtër se 30 ditë.
Një nga masat që u vendos që do të merret është pikërisht shtyrja e afatit të kësteve të tatimit mbi fitimit deri në mars të vitit të ardhshëm, kur bizneset mbyllin bilancet e tyre dhe deklarojnë fitimin apo humbjen e vitit paraardhës. Pra, subjektet të cilët janë eksportues, të cilët eksportojnë mbi 70% të produkteve të tyre, nuk do të para paguajnë këstet e tatim fitimit, por do të paguajnë vetëm gjatë vitit të ardhshëm në bazë të bilancit. Pas 14 muaj funksionim të bordit të transparencës së çmimeve në fushën e karburanteve, qeveria vendosi ta shfuqizojë atë, duke lënë tregun të lirë në përcaktimin e çmimeve. Maturantët në të gjithë vendin ju nënshtruan këtë të mërkur provimit të gjuhës shqipe. Pas përfundimit, nxënësit thanë se testi ishte i nivelit mesatar. Edhe këtë radhë testa u publikua pak minuta pas nisjes së provimit. Maturantët kanë përfunduar provimin e dytë të detyruar, atë në lëndën e gjuhës shqipe dhe letërsisë. Procesi ishte i qetë, por teza u publikua sërish. Testimi i njohurive të marras gjati 2 ore 30 minuta, ndërsa nxënësit u shprehën se vështirësia e pyetjeve nuk ishte e lartë, por brenda programit të zhvilluar gjatë 3 viteve. Nuk ishte e vështirë, prisim të binte në një autor shqiptar, por rajhuara gjabërjoj, ishte e thjesht. Nuk ishte ndonjë gjë të vështirë që nxënësi nuk e ka mësuar, sepse të gjitha e kemi mësuar normalisht me mësuesin. Sa i takon barvajtjes së zhvillimit të provimit, nxënësit thanë se nuk kishte asnjë mundësi për të shkelur rregulloren. Provimi shkoi shumë mirë, administratorët ishin shumë strikt, po që dole mirë, bëm çfarë dinim vet. Për të kopju nuk kishim shanse nuk na lan. Aty ku isha unë ishte shumë i rregull. 15 minuta pasi filloi provimi, teza u bë publike, por sipas mësuesve, kjo nuk ndikoi tek nxënësit. Normalisht ata nuk kanë celular dhe kjo duhet parë në përrethe, mendojmë ne se testi mund të dalë, se gjithmonë historikisht në përrethe ka dalë. Për nxënësit e Tiranës administrimi është shumë korrekt dhe provimi i radhës për maturantët është ai i matematikës, më datë 13 qershor. Qëndrimet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, kryeministri Albin Kurti i shikon si presione që nuk zgjidhin asgjë. Ai pranoi zgjedhjet e reja në veri të Kosovës, por vetëm pasi të dënohen ata që tensionuan situatën. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaroi se qetësimi i situatës në veri të vendit nuk mund të zgjidhet me presion dhe përmendje pasojash nga ndërkombëtarët. Nuk mendoj që këto gjëra zgjidhen me trysni e me përmendje pasojash, ndoshta edhe sanksionesh. Kemi sfida me emisorët, edhe evropian, edhe amerikan, por marrëdhëniet tona bilaterale me Bashkimin Evropian, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë të shkëlqyeshme. Kur vjen emisori evropian apo amerikan si ndërmjetësues, atëherë këtu nuk është në pyetje Evropa apo Amerika, është në pyetje raporti jonë me Serbinë. Matej, kreu i qeverisë Kosovës, mohoi të ketë marrë ultimatum nga ndërkombëtarët, ndërsa tha se ka ofruar propozimin e ti për dalin nga kriza në veri të vendit për fshirë dhe zgjedhje të parakoshme. Unë nuk kam marrë kurfarë ultimatumi, ne u takuam dhe unë kam ofruar mënyrën e sigurt se si kemi një dalje të qëndrueshme nga kriza në veri të Kosovës. Pika e parë është sundimi i ligjit. Nuk ka shtet ndërtim demokratik pa sundim të ligjit. E dyta është që në përputhje me largimin e këtyre grupeve dhe përfundimin e të gjitha trazirave të dhunshme, të kemi zvoglim të pranisë policisë në për ndërtesat komunale dhe më pastaj do të mund të angazhoheshim në një proces fer demokratik zgjedhor për zgjedhje të parakoshme. Kryeministri Kurti këmbgulli që shkaktari i të gjithë situatës është bojkoti i listës serbe në procesin zgjedhor të prillit. Në këtë situatë jemi me qenë se lista serbe i braktisë institucionet me 5 nëntor, e bojkotoj procesin zgjedhor dhe jo vetëm kaq, bëri thirrje që të bojkotohet procesi zgjedhor dhe jo vetëm kaq, në ditën e heshtjes zgjedhore shkuan në batajnicë
në ushtrimet ushtarake në vendin ku janë ekshumuar 724 kufomat shqiptarve dhe ku s'ka as plak për të kujtimore. Ne jemi të zhgënjur që faktorët ndërkombëtar nuk kanë arritur ta garantojnë pjesëmarrjen e serbëve siç na kanë premtuar ne. Mua më thoshin, por sa të bëhet marrëveshja e orit, serbët marrin pjesë. Ne e bëm marrëveshjen e orit me 18 mars, me 21 mars kaloi afati përsëri ata bojkot dhe vetëm bojkot. Këto deklarata të Kurtit vijnë pas takimeve intensive të të dërguarve të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë dhe Beograd për shtensionimin e situatës mes dy vendeve dhe vijimin e dialogut. Zonja dhe zotrin, këtu kemi përfunduar. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashk, natën e mirë.